Përshëndetje nxënës të dashur. Sot në lëndën e matematikës do të mësojmë për balancimin e peshave. Po t'ju kujtoj para prakisht se kjo njësi mësimore nuk është në për librat e juaja. Para se të fillojmë me njësinë e re, të kujtojmë pak se çfarë keni mësuar në orët e kaluara. Keni mësuar për trupat të ndryshme, se si peshohen ato, apo? Ju kujtohet se si peshohen trupat? Me peshore të llojeve të ndryshme. Pastaj, keni mësuar për kilogramin, keni bërë krahasimin e objekteve në bazë të peshave, më i rënd, më i lehtë dhe po aq. Tani, ju ftoj me vëmendje të shiqoni figurën. Çfarë po shihni këtu? Është një peshore. Në anën e majtë të peshorës është një mollë. Kurse në anën e djathtë i kemi dy dredhëza. Cila anë e peshorës është më e rëndë e cila më e lehtë? Pra, molla është më e rëndë. Kurse dredhëza është më e lehtë. Po këtu çfarë po shihni? Dy fëmijë në luhatëse apo? Këta dy fëmijë e kanë masën e njëjtë, përkatësisht peshën e njëjtë. Dhe mund të themi që kanë balancim të peshave. Pevërreni edhe ju që dy anët janë të barabarta. Edhe kanë vendosur këtu shenjën e barazimit. Po ashtu edhe te kjo loja këtu, kemi balancim të peshave. Mirë. Edhe këtu e kam vendosur shenjën e barazimit, sepse ana e majtë është e barabartë me anën e djathtë. Këtu po e shihni një shitës. Shitës i pemëve dhe i perimeve. Këtu, para se t'i shet shitësi, frutat dhe perimet, po e vëreni që duhet të bëj matjen e tyre apo. Të shohim shembullin. Këtu i kemi dy trupat e ndryshëm, këtu janë patëllxhanat, kurse këtu janë disa pesha. Të shohim, patëllxhanat peshojnë 3 kg, e pesha tjetër është 3 kg. Çfarë po mendoni këtu? Çfarë ka ndodhur? Është pesha e barabartë në anën e majtë me anën e djathtë. Pra mund të themi që ana e majtë e ka masën përkatësisht peshën e barabartë me anën e djathtë. Dhe mund të themi që masa e dy trupave është e barabartë përkatësisht edhe pesha e tyre është e barabartë. Kalojmë tek një shembull tjetër. Çfarë po vëreni këtu në figurë? A ka pesha të barabarta? Jo, nuk ka peshë të barabartë. Sepse ana e majtë është rënduar, kurse ana e djathtë është më lartë, apo? Edhe çfarë mund të themi? Për këto, se ana e majtë i ka 3 kg, kurse ana e djathtë i ka 2 kg. Dhe ana e djathtë është më e rëndë nga ana e majtë. Dhe pyetja është, edhe njëherë, a ka balancim të peshave në këtë rast? Çfarë po mendoni? Nuk ka balancim të peshave, po? Masa e këtyre dy trupave nuk është e njëjtë, atëherë as pesha e tyre nuk është e njëjtë. Sikur në figurë. Këtu e kemi një shembull nxënës. Shikoni këtu. E kam një qese me fruta, kurse këtu janë disa libra që duhet të shohim a janë të barabarta këto mes veti apo jo. Qa po mendoni jo? A ka balancim të trupave? Paska, sepse të dyjat e kanë masën e barabartë. Masa e dy trupave është e barabartë, përkatësisht edhe pesha e tyre është e barabartë. Gjashëm si kur në shembulin më herët si e kishë. Këtu tani kemi marë libra tjera
që janë më të trasha, po janë më të pakta në numër. Por peshojmë që edhe këto qenë kanë, qka? Të barabarta. Edhe këto kanë balancim të peshave. Por, në qoftë se tani i bëjmë krahasimin dhe matjen e të dyja librave, atëhere, themi se edhe këto kanë balancim të peshave. Edhe në fund e vërejmë se të tri trupat e ndryshëm qenë kanë me mas përkatësisht me pesh të barabartë. Dhe qëfar duhet të keni kujdes, dhe mos të haroni është se objektet e ndryshme mund të peshojnë njëjtë edhe pse kanë madhësi dhe format të ndryshme, gjashëm si në këtë shembull që kishin forma dhe masi të ndryshme, por e kishin masën e njëjtë. Tani këtu e kemi një detyrë, edhe këtu e kemi peshoren, këtu në anën e djathtë kemi 8 kg, anën e majtë janë 3 kg. Edhe sa kilogram duhet të shtojmë në anën e majtë që të fitojmë balancimin? 5, ju lumt. Po këtu, në anën e majtë kemi 10 kg, në anën e djathtë 6. Edhe sa duhet të shtojmë që të fitojmë baraspeshën? Edhe 4 kg. Në detyrën e tretë i keni 9 kg. Në anën e majtë, në anën e djathtë janë 5 kg. Dhe sa kilogram duhet të shtojmë? Edhe 4 pra. Në anën e djathtë i kemi 7 kg tek peshorja, kurse në anën e majtë i kemi 6. Edhe sa duhet të shtojmë? Edhe 1. Pra, tani kemi arritur balancimin e këtyre trupave. Zënës, tani e ndjekim një video, ku do të shihni më përso afërmi dhe do të kuptoni ma mirë se qëfar është balancimi i peshave. Nxënës, për të parë më përso afërmi se qëfar është balancimi i peshave, do të marim një shembull. Këtu e kam një peshore të cilën e kam dërtuar enkas për ju. Shikoni tani, kjo anë është e barabart me anën tjetër, që do më thonë është e balancuar. Këtu kam vendosur shenjën e barazimit që tregon që të dy anët janë të barabarta. Tani do të marrni shembull për juve. Në anën e majtë të peshorës do t'i vendosi 3 trupa, ku secila prej tyre i kanë nga 1 kg. Kurse në anën tjetër të peshorës do t'i vendosi 2 trupa, ku secila prej tyre kanë nga 1 kg. Të shojmë tani çfarë do të ndodhë me peshorën. Siç po e vëreni, ana e majtë e peshorës është rënduar. Po, për të bërë balancimin e këtyre dyjave, edhe sa kilogram duhet të vendosim tani në anën e djathtë? Edhe 1 kg, pra, tani mund të themi që ana e majtë është e barabart me anën e djathtë dhe të dy anët janë të balancuar. Mund të marim edhe një shembull tjetër për të kuptuar ju më lehtë balancimin. Tani, në anën e majtë të peshorës, do të vendosi 2 trupa, kurse në anën e djathtë të peshorës do t'i vendosi 4 trupa. Tani, vëzhgoni se çfarë do të ndodhë. Ana e djathtë e peshorës është rënduar. Pse? Siç po e shihni, këtu i kemi nga 4 trupa, ku secila prej tyre i kanë nga 1 kg, kurse këtu në anën e majtë i kemi 2 trupa, që janë nga secila prej tyre nga 1 kg. Tani, për të arritur balancimin, çfarë duhet bëjmë? Duhet të shtojmë edhe 2 trupa dhe tani do të arrihet balancimi. Kaq. Zënës, si kur e patë në video, shembullin, tani unë kom marrë këtu një peshore që të shihni më përse afërmi
se si bëhet balancimi i peshave. Ja, pra, këtu e kemi. Një trup në anën e majtë dhe një trup tjetër në anën e djathtë. Pra, të dyja këto e kanë masën e njëjtë, përkatësisht peshën e njëjtë. Shpresoj që e keni kuptuar tani më se çfarë është balancimi i peshave. Tani e kemi rubrikën sa mbajtë mend. Këtu e keni një detyrë të ngjashme, sikurse më parë që e punuam së bashku, edhe ju në fletoret e tuaja i vizatoni sikur peshorën, diçka edhe ju mundoni, gjashëm kështu diçka me vizatu, edhe numrat mund t'i vendosni ose këto numra ose edhe ndonjë numër tjetër sipas dëshirës. Detyrë shtëpie. Provoni të bëni lëvizje të ndryshme të baras peshimit. Ja sikur këtu në foto ose mund të bëni edhe lëvizje të ndryshme të baras peshimit. Nxënës. Kaq për sot. Mirupafshim.